Plagoset në Tiranë, Orges Bilbili i kërkuar për disa vrasje të ndodhura në Lushnja u qëllua nga një efektiv i forcave shqiponja pasi refuzoi t'i tregonte lejen e lëvizjes dhe i drejtoi armën, plumbat prekin edhe një kalimtare. Bie ndjeshëm numri të infektuarve me COVID-19 në krahasim me një ditë më parë. Ministria e Shëndetësisë thotë se janë regjistruar vetëm 7 raste të reja, ndërsa 17 persona janë shëruar duke çuar në 182 totalin e tyre. Orari i lëvizjes do të zgjatet deri në orën 17:30 duke nisur nga e hëna, kohë gjatë së cilës do të jenë të hapur edhe dyqanet ushqimore, farmacitë dhe bankat. Kryeministri lajmëron se javën e ardhshme do të zgjerohet edhe paketa financiare. Tregtarët në Tiranë vazhdojnë të shesin me çmime të larta produktet bujqësore të prodhuara në vend. Perimet shiten 2 fish më shtrenjtë në krahasim me tregun e Lushnjës ku ato blihen. Tregtarët e vegjël vënë nën akuzë grosistët. Në New York po përdoren varret masive për të prekurit nga COVID-19, eksa numri i viktimave në këtë shtet sa vjen e rritet. Fatalitetet të shumta po regjistrohen edhe Britania e Madhe dhe Franca, ndërsa në Spanjë ka sërish rënje. Në Maqedoninë e Veriut, kryetarët e 2 partive të mëdha, Zoran Zaev dhe Kristian Mickoski, janë futur në karantinë për shkak se pak ditë më parë ata kishin dhënë intervista për një gazetar, i cili rezultoni infektuar nga COVID-19. Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. Një person i shumë kërkuar për një vrasje të dyfish të ndodhur në qytetin e Lushnjës është plagosur gjatë ditës së sotme nga një efektiv i forcave shqiponja në kryeqytet. Orges Bilbili ka refuzuar që t'i bindet urdhrit për të treguar nëse kishte një leje për të lëvizur ose jo dhe i ka drejtuar pistoletën efektivit, por policia e ka qelluar dhe nga plungat është plagosur edhe një kalimtare e rastit. Orges Bilbili i shpallur në kërkim prej 2016 për një vrasje të dyfish në qytetin e Lushnjës, si dhe i përfshin në disa ngjarje të rënda kriminale, ngeli plagosur me zitën e së premtes në kryeqytet nga një efektiv i forcave shqiponja. Këto janë momentet e para pas plagosjes që tregojnë 30 vjeçarin të shtrirë në tokë në rrugën përpara shkollës Niket Derdani në zonën e Xhamllikut, teksa policia pret mbërritjen e autoambulancës. I veshur me një bluzë me kapuç, ai ka qenë duke lëvizur në rrugë rreth orës 11:20, kur efektivi i forcave shqiponja i ka kërkuar të tregonte lejen për të dalë nga shtëpia dhe një dokument identifikimi. Në këtë moment Orges Bilbili, ky që shihni në këtë foto, është larguar me vrap. Policia e ka ndjekur, por ai ka nxjerrë një pistolet nga një çantë dore që e mbante me vete dhe e ka kërcënuar se do ta qellonte, por efektivi i forcave shqiponja nuk është ndalur. I ka kërkuar të lëshonte armën dhe e ka paralajmëruar duke qelluar në ajër. Kur 30 vjeçari është përgjigjur se do ta qellonte, atëherë ai ka qelluar në drejtim të tij duke e lënë të plagosur. Plumbat kanë kapur edhe një kalimtare të rastit. Drejtori i policisë së Tiranës, Rebania Upaj, ishte vetë në vendin e ngjarjes dhe tha se polici ka vepruar sipas rregullave. Punojësi i policisë ishte i vetëm, është punojës policisë me përvojë i ekipit shqiponjave, dhe ka vepruar në bazë të gjithë procedurave standarde të punës. Të dy të plagosurit janë transportuar në spitalin e traumës dhe ndodhen jashtë rrezikut për jetën, ndërsa efektivi i policisë ka dhënë dëshminë e tij në drejtorinë e Tiranës në lidhje me ngjarjen, duke thënë se kishte vepruar konform ligjit. Bilbili konsiderohet si person me rrezikshmëri të lartë shoqërore i dyshuar për disa vrasje dhe plagosje në zonën e Lushnjës. Ai rezultoni dënuar edhe me 7 vjet e 4 muaj burg për trafikim të narkotikëve, si bashkëpunëtori italianit Giorgio Riformato. Po ashtu ai dyshohet se së bashku me Laert Haxhiun vranë në vitin 2017 Zamir Latifin dhe Jurgen Hoxhën, edhe që së bashku kanë vrarë në vitin 2010 edhe Gerti Lalen. Është i dyshuar gjithashtu edhe për atentatin ku mbeti i plagosur Giulio Shkurti dhe Saimo Xhelili. Në shtator të vitit 2018, forcat speciale Renea organizuan një operacion për kapjen e Bilbilit në fshatin Remmas në Divjak, por pa mundur të arrestojnë. Gjatë operacionit u plagos një i moshuar. Flasim tani për koronavirusin, ku numri i të infektuarve të rinj në 24 orët e fundit, krahasuar me një ditë më parë, ka shënuar sërish rënje me vetëm 7 të tillë, ndërsa nga ana tjetër të shëruarit në një ditë janë 17, duke çuar totalin e tyre në 182. 7 persona të tjerë me COVID-19 i shtojnë listës së të infektuarve, por numri është në rënje të ndjeshme, krahasuar me të njëjtën që regjistroi 17 raste.
Të infektuarit janë në Tiranë e Shkodër. Deri në këto momente janë testuar 3.385 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 416 raste. Harta e të prekurve nga COVID-19 zgjerohet në Tiranë me 3 raste, në Shkodër me 4 raste. Por për specialistët e shëndetit publike dhe pse këto qytete ka numrin më të lartë të infektuarve, ato kanë ardhur paralelisht me numrin më të lartë të shëruarve. Deri tani, numri i personave që janë shëruar nga koronavirusi në vendin tonë ka arritur në 182. 17 pacientë të tjerë janë shtuar listës të shëruarve, duke e çuar numrin në 182. Pjesa më e madhe e të shëruarve janë në Tiranë, duke filluar nga Fjeri, Korça, Durrësi dhe Lezhë. Në 2 spitalet Covid po marrin ndihmë mjekësore 56 pacient, 5 prej tyre janë të intubuar. Në shërbimin infektiv, aktualisht janë 50 të shtruar, 6 prej tyre në terapi intensive dhe 1 pacient është i intubuar. Ndërsa në spitalin Covid-2 Shefqet Ndroqi janë 6 pacient të shtruar, ndërsa 4 pacient prej tyre janë të intubuar. Mes të shtruarve janë edhe 2 personel mjekësor. Në spitalin infektiv kemi të shtruar gjithsej 2 personel shëndetësor. Që në nisje të pandemisë së COVID-19 në vendin tonë janë infektuar edhe 8 oficer policie, 3 prej tyre janë evidentuar të njëjtën. Numri i efektivëve të policisë që janë të konfirmuar si raste pozitive me COVID-19 është 8. Për këtë arsye, një tunel për dezinfektimin e personelit pas drejtorisë së Tiranës është vendosur edhe në drejtorinë e përgjithshme të policisë. Fatkeqësisht, 23 persona kanë humbur betejën me koronavirus, pasi kanë pasur edhe probleme të tjera shëndetësore. Për ta parë më në detaje ecurinë e pandemisë, ne do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë epidemiologun Artan Simaku. Doktor, ju përshëndes, nga të dhënat cilat i kemi parë edhe nëpërmjet kronikës që ne kemi transmetuar, rezulton se ka një rënje të kurbës së të infektuarve, por nga ana tjetër rezulton që ka edhe një shtim të numrit të intubuarve. Përse kjo? Atëherë, është shumë e vërtetë që ka filluar një trend në rënje për sa i përket numrit të rasteve dhe këtë e dëshmojnë dhe shifrat që tregohet shumë qartë nga shifrat të cilat janë paraqitur ditë pas dite. Mirë po duhet thënë që për pacientët që janë të intubuar, kjo nuk varet shumë nga trendi. Pra, këto pacientë përbëjnë pjesë të grupet që ashtu quajtura me risk të lartë të popullatës. Që dhe këto pacientë mund të preken, pra nëse janë të prekur, kjo nuk ka shumë lidhje me trendin. Pra edhe nëse trendi është në rënje dhe parashikohet që edhe në ditët në vijim të jetë në rënje, por popullata duhet bëjë shumë kujdes sepse pacientët e grupmoshës së riskuar, që është grupmosha e tretë me komorbiditete, pra me sëmundje shoqëruese, ato janë më të riskuarit. Dhe siç thash, nuk varet shumë nga trendi i sëmundjes. Në fakt, pas Tiranës, nga informacionet që kemi, rezulton se Shkodra është gjithashtu një nga zonat më të infektuarve. A mendoni se duhet ketë ashpërsim të ashpra në këtë qytet, nisur edhe nga eksperiencat e qyteteve apo vendeve të tjera si Italia që kanë marrë për rajone të ndryshme dhe masa të ndryshme? Atëherë, nuk është rasti rasti Shkodrës siç janë marrë masat e Itali, mjafton që masat e marra të respektohen dhe kaq është e mjaftueshme. Pra nuk ka absolutisht nevojë për masa shtesë ose masa shtrënguese, por thjesht të respektohen masat të cilat janë në fuqi. Dhe asgjë më tepër. E qartë. Mirë, edhe në fund një diskutim, një debat shumë i gjerë është edhe për testimet. A mendoni se duhen aplikuar testimet serologjike në popullat? Atëherë, në lidhje me testimin do doja të bëja një sqarim të vogël. Deri tani ne jemi akoma në fazën e karantinës. Dhe testimi është kryer absolutisht sipas rekomandimeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe është kryer do thoshja në mënyrë perfekte. Në fazën e lirimit, si thua, shkallë gradual të karantinës, do shqyrtohen nga komiteti i ekspertëve dhe strategjitë dhe metodologjia e re e testimeve në grupe të caktuara të popullatës përveç pacientëve dhe kontakteve. Pra, dhe testimet serologjike janë një opcion që është duke u shqyrtuar dhe së shpejti do njoftohet dhe nga komiteti i ekspertëve. E qartë, për të dhënë përgjigje edhe debateve në fakt që ka patur mbi testimet. Unë ju falenderoj shumë që ju kisha në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ne do të ecim më tej me të tjera informacione, nga dita e hënë do të ketë edhe një lehtësim të lëvizjes deri në orën 17:30, teksa kryeministri Edi Rama ka lajmëruar se javën e ardhshme do të zgjerohet edhe paketa financiare.
Nga hëna 13 prillit, fasha orare e lëvizjes do të zgjerohej deri në orën 17:30. Kryeministri ka lajmëruar se të gjitha ushqimoret, farmacitë dhe bankat do të mund të punojnë deri në këtë orar. Po ashtu, nëse kurba e infeksionit do të qëndrojë në shifrat aktuale, do të zgjerohet dhe mundësia e lëvizjes së makinave private, për kë është i punësuar në bizneset që aktualisht lejohen të punojnë. Rama thot se këto lehtësime merren në kushtet kur nuk mungon optimizmi i arsyeshëm sipas tij se fundi muajit maj do të jetë dalja nga faza e parë e përballjes me pandeminë e COVID-19, periudhë kur një pjesë e madhe e aktiviteteve ekonomike do të mund të rikthehen në normalitet me rregulla të mirë përcaktuara. Por këto lehtësime do të shoqërohen dhe me sanksione penale për shkelësit, sanksione që do të vendosen në kodin penal dhe atë rrugor, nëse marrin 84 votat e nevojshme në seancën plenare të ditës së njëjtë. Javën e ardhshme do të jetë gati dhe paketa e zgjeruar e mbështetjes financiare. Në të, siç lajmëron kryeministri, do të përfshihen bizneset e vogla që edhe pse nuk janë mbyllur gjatë kësaj periudhe, janë goditur në xhirot e tyre. Në këtë kategori përfshihen agjenci turistike, rroba qepësi dhe mobilerit e vogla, hidraulik, elektricist, fizioterapi, kancelari, servis makinash e lavazhe të licencuara, shoferët e taksive dhe ata të linjave të transportit urban, si dhe punojësit e këtyre linjave. Ndërkohë sa i takon punojësve të biznesit të madh, që bazuar në listë pagesat e datës 9 prill, figurojnë se vendet e tyre të punës janë prekur nga kriza e shkaktuar nga koronavirusi. Rama thot se do t'ju sigurohen mjetet e nevojshme financiare për 40 ditë. Pjesë e paketës do t'jenë dhe sektorët e turizmit, një nga më të prekurit pas marrjes së masave në të gjithë botën, por dhe industria fasone, si dhe njësi prodhuese të tjera. Po të hënën, kryeministri Rama ka lajmëruar se do të bëhet publik dhe plani e hapjes graduale të riatëdhecimit të shqiptarëve që janë rezident në Shqipëri e që për arsye të ndryshme mund të kenë ngelur jashtë kufive pas mbylljes së tyre, me kushtin, siç shkruan Rama, të karantinohen në masa të forta sigurie për 14 ditë të plota. Situata në të cilën ndodhemi prej koronavirusit ka ndryshuar edhe procedurën se si do të shpërndahen kartat e identitetit dhe gjithashtu pasaportat. Gjatë një vizite në Durrës, ministri i Brendshëm Sandër Leshaj tha se qytetarët do të thirren nominalisht për të shmangur grumbullimet në sportele. Për të shmangur grumbullimet në tërheqjen e kartave të identitetit dhe pasaportat, policia do të thërras nominalisht qytetarët të paraqiten në sportele. Procedurën e sqaroi ministri i Brendshëm Sandër Leshaj gjatë një vizite në Durrës. Për arsye të epidemisë janë ndaluar vendosmëritë e zyrave të aplikimit për pasaporta, karta identiteti, por ndërkohë një numër i madh kartash identiteti dhe pasaportat janë prodhuar dhe ne do marrim masa nga nesër që të thrasin qytetarët nominalisht për të lënë takime për të marrë në dorëzim kartat apo pasaportat. Ndërsa për dokumentat identifikuese të cilat kanë skaduar gjatë kësaj periudhe të epidemisë, Leshaj bëri me dije se do të vijojnë të jenë të vlefshme. Theksoj që të gjitha kartat dhe pasaportat të cilat u kanë mbaruar afatshmërisë gjatë periudhës së epidemisë, ky afat vlefshmërie nuk do të njihet, pra ato do të konsiderohen të vlefshme për aq kohë sa epidemia ose pandemia do të zgjasë në Shqipëri dhe më tej. Ministria e Brendshme ka njoftuar edhe drejtuesit e bankave që edhe pa u formalizuar i gjithë procesi njohjes të konsiderojnë vlefshmërinë e të gjitha kartave dhe pasaportave. Periudha e pandemisë ka çuar edhe në një rritje të çmimit të perimeve, që janë prodhim vendas nga një vëzhgim në tregjet e Tiranës, vjetëre se çmimet janë 2 herë më të larta se në tregun e Lushnjës ku ato blihen. Sikur të mos mjaftonte frika e COVID-19, kryeqytetasit përballen çdo ditë me çmimet e larta të fruta perimeve. Janë të njëjtat produkte që tregtohen në Lushnjë dhe në Tiranë, por kostoja që paguajnë konsumatorët ndryshon me disa fish. Sa shitet kilogrami karrotë shitet shumica? 600 lekë. 900 është marrë me shumicë, 1200 shitet me kile. Patate 500. Patate e vjetër. Aha që? 250 lekë. 800 lekë, patate e re, ke edhe patate tjetër 600 lekë. Tranulli u shit me 500 lekë. Dje ka qenë 800 me shumicë, e 1200 e shesën. Do madhe ku vete 800 lekë, ku vete 400 lekë, 500 lekë. Ajo është 1000 lekë, kilja, 120 shitet tu. Po pra, me sa lekë është kilja? 1500 lekë. 1800 mund tjetë 2000, unë e kam majtë 2200 lekë. Qartazi, kryeqytetasit i blejnë të njëjtat produkte thuajse me 2 fishin e çmimit fillestar. Edhe vetë tregtarët e pranojnë që ky i rëndon xhepat e konsumatorëve, por përgjegjës për këtë situatë bëjnë pikat e shumicës. Këtu nuk ka garanci për çmimin, një ditë lëviz edhe grill, një ditë të nesërme dhe shikon çmimin për tokë. Pika e parë e shumicës mund të ketë abuzimet e veta
Dhe ne mbijetojmë këtu me çmimet që marrim kashar, luftojmë të shesim më lirë. Ndryshe paraqitet situata në tregun e Korçës, në një kohë që edhe ata furnizohen me produktet e lushnjes. Çmimi për kile i perimeve ka një kosto prej 10 apo 20 lekësh më shumë. Tara prodhimet e lushnjës. Kastraveci 700 lekë, domate 700, karota 600 lekë. 100 lekë e marrim 600, na çetim 700. Edhe kastravecin, edhe karotën 500-600. Loja e çmimeve mes prodhuesit, furnizuesit dhe tregtarit përfundon me konsumatorin, i cili është i detyruar të blejë produkte që i ofrohen me kosto të disafisht. Për të frenuar këtë fenomen, Ministria e Financave vuri në dispozicion një numër për të denoncuar abuzimet me çmimet, por në terren duket se kjo nuk i ka penguar disa tregtar të përfitojnë sa më shumë nga situata. Në portin e Durrësit kanë mbërritur sot trupat e 12 shtetasve shqiptar, të cilët kanë humbur jetën në Itali si pasojë e Covid-19. Fotot e makinave funerale që niseshin nga bari u publikuan një natë më parë në mediat italiane. Për asnjërin prej tyre nuk është zhvilluar ceremoni mortore në kuadër të respektimit të masave për parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Nga Italia nuk ka ende një shifër zyrtare se sa shqiptar janë infektuar nga Covid-19 dhe se sa janë të infektuar. New Yorku po përdor varret masive për të prekurit nga Covid-19, eksa numri i viktimave sa vjen edhe rritet, fatalitetet të shumta ka patur edhe në Britaninë e Madhe dhe po ashtu në Spanjë. Kur flitet për varre masive, mendja të shkon menjëherë tek lufta e dytë botërore ose konflikti i përgjakshëm i viteve 90 në ish Jugosllavi, por kjo varrezë masive është hapur së fundi në New York në kulmin e luftës kundër koronavirusit. Autoritetet kanë zgjedhur ishullin Hart Island për të varrosur pacientët që kanë humbur jetën nga Covid-19, për të cilët askush nuk është paraqitur të tërheqë trupat. Zyrtarët lokal kanë zgjedhur këtë mënyrë për të ruajtur hapësirat gjithnjë e më të pakta në varrezat e një prej qyteteve më të mëdha të Shteteve të Bashkuara. Shteti federal i New Yorkut ka 42% të viktimave në shkallë kombëtare, që në total kanë arritur në 16700. Në 24 orëshin e kaluar, Shtetet e Bashkuara shënuan rekordin me afro 2000 të vdekur brenda një dite. Të larta mbeten edhe shifrat e koronavirusit në Britaninë e Madhe, ku këtë javë u thyen rekorde ditore viktimash që ka përcyen 900 të tillë. Vendi numëron afro 8000 viktima në total dhe mbi 65000 të prekur. Shëndeti i kryeministrit Boris Johnson është përmirësuar ndjeshëm, ndaj dhe mjekët vendosën ta nxjerrin nga reparti i terapisë intensive. Spanja numëroi këtë të premte 605 viktima ditore, një tjetër shifër që tregon qëndrueshmëri ashtu si Italia. Prej më shumë se një jave, të dy vendet kanë mesatërisht 3000 të infektuar të rinj në ditë. Ndërsa në Kinë infektimet e reja janë të papërfillshme dhe tashmë numërohen të shëruarit, ku nga 81.000 të prekur që nga nisja e pandemisë, vetëm 1.3% e tyre janë ende në listën e të infektuarve. I gjithë globi numëron aktualisht mbi 1.6 milion të prekur dhe 97.000 viktima. 880 viktima në një ditë në Britaninë e Madhe. Për ta parë më qartë situatën në këtë vend, do të kemi në lidhje të drejtë nga Londra mjekun Baki Ejupi. Zoti Ejupi, ju përshëndes. Ju jeni në vijën e parë të frontit. Konkretisht ju vetë si po e përballoni këtë fluks të infektuarish? Përshëndetje juve dhe shikuesve. Po besoj se po përballemi mirë me një situatë jashtëzakonshme dhe kemi bërë një ripërshtatje të shërbimeve që ne po i ofrojmë, duke ofruar tani kryesisht konsultime telefonike dhe video konsultime me Skype e mjete tjera. Përderisa ne po përballemi mirë, kemi treguar një fleksibilitet dhe një inovacion të mirë. Derisa edhe pacientët tonë kanë treguar një mirë kuptim dhe një akomodim të duhur dhe dëshiruar. Megjithatë, jemi të vetëdijshëm që ka një numër të lartë të shkallës së përhapjes së të infektuarve. Mendoni se kjo vjen për shkak se janë marrë masat me vonesë nga kryeministri Johnson, i cili është po ashtu infektuar? Është e vërtetë se situata në Britaninë të Madhe është në përkeqësim e sipër. Opinioni është i ndarë në kuptim të asaj se sa dhe si është dashur kjo të menaxhohet. Qasja e qeverisë këtu dhe instanca mjekësore ka qenë paksa ndryshe nga vendet tjera evropiane. Këta kanë përpiluar një strategji që kombinon 3 elemente kyçe: kapacitetet mjekësore, domethënë ecurinë e sëmundjes dhe elementin kohë. Shumica e njerëzve si publik po ashtu dhe profesionistë besojnë se masat janë acaruar, domethënë gatishmëria është ngritur paksa vonë. Dhe kjo është evidencuar me një numër të rritur të fataliteteve, sidomos në këtë javën e fundit. Mirë po,
është koha ajo që do të tregoj saktësisht nëse kjo është e filluar. Pikërisht për të ndarur te kjo që po thoni, a ka një informacion se kur do të jetë piku i pandemisë? Është me të vërtetë shumë vështirë të parashihet, po besohet se kjo do të ndodhë në 2 apo 3 javët e ardhshme. E qartë. Unë ju falenderoj shumë që ju kisha në këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe për të gjithë panoramën e qartë që na dhatë për publikun tonë. Faleminderit. E do të ecim më teme të tjera informacione, pasi ministrat e financave të vendeve të eurozonës kanë arritur një marrëveshje për një fond prej 500 miliardë eurosh në ndihmë të vendeve anëtare të cilat do të përballen me probleme të rënda ekonomike si pasojë e emergjencës së krijuar prej koronavirusit. Pas rreth një jave mosmarrveshjesh, ministrat e financave të vendeve pjesëtare të eurozonës e gjetën gjuhën e përbashkët për një plan për përballimin e situatës emergjente të krijuar nga koronavirusi. Ata kanë dakord për një paketë shpëtimi prej 500 miliardë eurosh. Kjo paketë do të ofrojë fonde për vendet që do të përballen me vështirësi ekonomike për shkak të pasojave negative që po jep mbyllja e qindra mijëra bizneseve. Nuk u arrit megjithatë marrëveshja për propozimet mbi të ashtu quajturat korona-bonde ose eurobonde të lëshuara vetëm për këtë periudhë krize, si dhe për një borxh të përbashkët mes vendeve të Bashkimit Evropian. Vetëm për këtë situatë, në favor të këtyre propozimeve ishin Franca, Italia dhe Spanja, vendet më të goditura nga pandemia. Por këto propozime asë në kundërshtimin e fortë të Holandës shkatçojnë në dështimin e mbledhjes së të martës. Mbledhja u drejtua nga kreu i Eurogrupit Mario Centeneo në Bruksel, ndërsa ministrat e financave të vendeve anëtare ishin të lidhur në një videokonferencë. Drejtuesja e Fondit Monetar Ndërkombëtar, Kristalina Georgieva, ka paralajmëruar se për shkak të masave të ashpra kundër koronavirusit, globi rrezikon të përballet me krizën më të rëndë ekonomike pas depresionit të madh të viteve 1930. Austria bëhet vendi i parë në Bashkimin Evropian që ka nisur me zbutjen e masave të ndërmarra për përhapjen e koronavirusit. Nga dita e hënë do të nis hapja e dyqanave dhe gradualisht edhe e qendrave tregtare. Duke nisur nga java e ardhshme, në Austri do të zbuten gradualisht masat kundër koronavirusit. Në një konferencë për shtyp gjatë kësaj jave, kancelari Sebastian Kurz tha se duke nisur nga e hëna, do të nisë rihapja e dyqaneve dhe disa shërbimeve të tjera. Në varësi të situatës do të hapen më pas dhe qendrat e mëdha tregtare apo bizneset të tjera të vogla. Ditët e fundit të infektimeve ditore kanë posuar rënje dhe kjo për kancelarin Kurz do të falë masave të marra në kohën e dur, që nuk e mbi ngarkuan sistemin shëndetësor. Qytetarët janë të ndarë për këtë vendim. Jam i lumtur të dëgjoj për zbutjen e masave bllokuese dhe shpresoj që shumë shpejt të kthehemi në normalitet të plot, edhe pse duhet kujdes. Jam optimist se e kemi forcuar sistemin. Nëse jemi në momentin e zbutjes së masave, duhet bërë kujdes, pasi gjërat mund të përkeqësohen sërish. Pandemia ka prekur gjithë botën dhe masat nuk mund të hiqen aq lehtë. Masat bllokuese kundër koronavirusit u morën 3 javë më parë pas rasteve të para të infektimit të ardhura nga Italia. 45% të prekurve janë shëruar deri më tani. Aktualisht numërohen 319 viktima dhe mbi 7.000 të infektuar. Liderët e 2 partive të mëdha në Maqedoninë e Veriut, Zoran Zaev dhe Kristian Mickoski, janë futur në karantinë. Pak ditë më parë ata kishin dhënë një intervistë për një gazetar i cili më pas ka rezultuar i infektuar me COVID-19. Liderët e 2 partive më të mëdha politike në vend, Zoran Zaevi, LSDM-s dhe Kristian Mickoski, VMRO-DPMN-s, nga kjo e premte janë në izolim shtëpiak. Zaev dhe Mickoski janë testuar për koronavirus. Rezultati i Mickoskit ishte i përpunuar mbrëm vonë dhe është negativ, por ai do të mbetet në vetë izolim të detyrueshëm për 14 ditë. Rezultati i liderit të LSDM-s, Zoran Zaev, do të jetë gati gjatë ditës së sotme. Pas marrjes së informacioneve, edhe ai është vënë në izolim shtëpiak. Gazetari që kishte intervistuar 2 liderët partijak gjatë javës së kaluar është shtruar në spitalin 8 shtatorit të Shkupit dhe sipas informacioneve gjendja e tij është e qëndrueshme. Përmes Facebookut janë prononcuar edhe 2 udhëheqësit partijak. Mickoski ka theksuar se situata e tij shëndetësore është e mirë dhe se do t'i respektoj rekomandimet e autoriteteve shëndetësore. Kreu socialdemokrat nga ana e tij ka thënë se pret rezultatet, por se nuk ka simptoma të koronavirusit. Kjo është përmbledhja e asaj se çfarë po ndodh në Maqedoninë e Veriut, megjithatë për të marrë më qartësisht detaje do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë gazetaren Xhumadie Ibrahimi. Xhumadie, të përshëndes, besoj që kjo e vetë izolimit është një tematikë kryesore në Maqedoni apo jo. Çfarë po ndodh? A ka një informacion nëse ata janë të prekur me koronavirus apo jo?
Po, përshëndetje. Atëherë gjatë ditës së sotme në bazë të informacioneve zyrtare të Ministrisë së Shëndetësisë, edhe pse me të dhëna në preskonferencë Ministri i Shëndetësisë Venko Filip Çende nuk ka dalë, do të del pikërisht tani edhe pak në këto momente në orën 16. Mirë po, gjatë 24 orët e fundit kemi 48 raste të infektuar me virusin COVID-19, ndërkaq numri i përgjithshëm i personave të diagnostifikuar me koronavirus ka arritur në 711 raste. Mirë po, temë diskutimi këtu në për të gjithë mediat dhe në opinion është çështja e gazetarit i cili ashtu siç u paralajmërua edhe në kronik, domethënë pritën edhe rezultatet pasdite, ndoshta edhe në këto momente tani do t'i jep edhe për pak Ministri i Shëndetësisë Venko Filip se a rezulton pozitiv edhe kreu i LSDM-s Zoran Zaev. Mirë po, nga LSDM-ja në një komunikat për media tani theksuan se tani më do të merren në pyetje dhe njëkohësisht domethënë në bazë të Ministrisë së Shëndetësisë do të bëhet testi të gjithë personave antareve të LSDM-s në qoftë se kryeministri me ata pra të cilët kryeministri Zoran Zaev ka pasur kontakte dhe do të shohim se a do të jenë në izolim. Mirë po, nga televizioni Maqedonas, i cili i përket edhe gazetarit tani më që ka dalur pozitiv, ka njoftuar se presin vendimin e Ministrisë së Shëndetësisë në qoftë se të gjithë punonjësit dhe ky medium do të jetë tani më në karantinë, për shkak se gazetari në fjalë ka qenë në pushim tek prindrit e tij në Prilep prej me datë 28 dhe 29 mars, ndërsa simptomat e para ai ka shfaq më 5 prill. E qartë, megjithatë për dy liderët nuk pas ka ende një konfirmim. Mund të falenderoj për informacionet që na përcjellën në studio Zhumadien. Ne zhvendosemi tani në Kosovë, kemi në lidhje të drejtë për drejtë gazetaren Blerta Dalloshi Berisha. Blerta, një përmbledhje të asaj që është situata aty nga koronavirusi. Përshëndetje Brikena, janë 227 të infektuar me koronavirus, do thot vetëm brëm kanë qenë për fat të mirë vetëm 3 raste të reja, ndërsa rezultatet e ditës sot me dalin në mbrëmje, ndërkohë janë 7 të vdekur dhe 37 të shëruar në përgjithësi, derisa Ministri i Arsimit ka ndërmarrë masa në 3 komuna me orare të ndryshme varësisht nga nevojat e komunave, por Këshilli i Komunave të Kosovës ka kërkuar që të gjitha komunat të kenë masa të njëjta nga qeveria për ndalim qarkullimin e qytetarëve dhe automjeteve sigurisht, derisa të martën kryesia ka vendosur që të martën të mbahet mbledhje e jashtëzakonshme me kërkesë të Partisë Demokratike të Kosovës për pakon emergjente fiskale të qeverisë. Brikena? Megjithatë, Kosova ka pasur bashkë me pandeminë dhe zhvillime të shumta politike. Çfarë po ndodh aty në lidhje me qeverinë e re? Po, tashmë kryeministri në detyrë Albin Kurti, i cili është edhe lideri i lëvizjes vetëvendosje, ende nuk i ka dërguar emër presidentit të Kosovës për formimin e qeverisë së re, për të cilin është përcaktuar presidenti pas konsultimeve me partitë politike, dhe presidenti sot i ka shkruar sërish kryeministrit në detyrë Kurti, duke i kërkuar atij që në bazë të kushtetutës dhe disa gjykimeve, për shembull ai viti 2014, që të ja dërgoj emrin sa më shpejt në mënyrë që të formohet qeveria e re. Por Kurti nuk është përgjigjur sot dhe nuk ka dhënë ndonjë deklarat, por më herët ai ka lënë të nënkuptohet se nuk do t'i dërgoj emër me që e lejon kushtetuta e Kosovës, nuk do të dërgoj emër derisa të mbaroj situata me koronavirus. Lerta, të falenderoj për këtë raportin. Ishin këto materialet e përgatitura për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirë takofshim.